Zonja dhe zotrin, do të ndalemi në hapësirën e intervistës, kam në lidhje me Skype publicistin Miljazim Krasniqi. Zoti Krasniqi, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Ka pasur protesta në Çair, zoti Krasniqi, të shqiptarëve në moton drejtësi dhe liri kundër vendimit gjykatës penale për rastin Monstra. Doja dija si ka vazhduar situata dhe ku qëndron rasti Monstra, cila është rëndësia e tij për shqiptarët. A, të kisha luar dhe njëhet, ma përsit një pytin shumë, një telefona dhe më blokoj. Po, ka pasur protesta në Çair nga shqiptarët për rastin Monstra. Ç'është rasti Monstra dhe pse ka kaq rëndësi? Unë besoj që ka qenë një rast tragik para shumë vitesh, ku jenë vrarë disa të ri Macedonës dhe akuza ka qenë për një grup të shqiptarëve. Është luaj si që luhet në Macedoni dhe në Balkan, shumë me lojra politike me atë rast. Shqiptarët mendojnë që është rasti në skenuar. Problemi është që kjo është qështje vërtet e drejtsis dhe të duhet ishte e drejtsis. Sa ka drejtsi, pas taj është një qështje krejtësisht për diskutim. Por harxhimi i një energjie të tillë brenda një procesi gjyqësor sa do tragjik dhe hidhur që tjetë, mendoj që është një krizë e projektit politik që shqiptarët e kanë dhe që pastaj për shkak të frustrimeve kronike që kanë kërkojnë edhe pretekste për të shprehë manifestimet. Unë mendoj që Maqedonia ka hyrë tashmë në një proces të paktyshëm të integrimit evroatlantik, është antare e NATO-s, dhe do duhet që dhe shqiptarët të akomodoheshin me këtë pozicion të ri të shtetit në aspektin gjeopolitik, po edhe vetë ata dhe të marrin përgjegjësi më shumë, të organizojnë më mirë brenda vetë përputhjes elektorale shqiptare dhe normalisht të njekin rrugët ligjore edhe në rastin e Monstrës edhe në rastet e tjera. Po, ju thatë kanë një projekt politik shqiptare, pse cili është projekti tjetër që konkuron? Po projekti tjetër është projekt iridentist me ide të bashkimit që shqiptarët i kanë si relike, sahar janë në kriza dhe sahar s'din se qëfar të bëjnë me realitetin, ju kthejnë andrallave të së kalurës për gjasë me bashkimin kombëtar, i cili është një projekt që ka qenë human dhe fisnik në shekullin e 19 dhe deri në luftrat balkanike, por pastaj ka pasur disfat historike dhe si tillë më është po thamë vetëm një relike së kalurës. Tash shqiptarët edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, edhe në gjithë hapësirat ku jetojnë, duhet të fokusohen në ato realitete shtetërore dhe geopolitike që kanë, të përpiqen të faktorizohen brenda tyre, të japin kontributin për përmirësimin e jetës së shtetasve dhe të mos luajnë loja nga cilat ka më shumë ngritje të dyshimeve për qëllimet e fshehtat shqiptarëve, sesa që mund të realizohen si projekt. Po, në sajt argument që ju dhatë, i bie që bashkimi Europiane kundërshton bashkimin e shqiptarve, apo e cin krahas njëri tjetrit? Bashkimi klasik i shqiptarve është i pamundur. Po, varet që farë kuptojmë me klasik në këtë lojë rasti, gjdo të thotë klasik? Ka qenë krimi një Shqipërie etnike, si që ka imaginuar Sami Thrashi, për shkak të Shqipëria që ka qenë dhe që është zëtë bëtë, sepse për të bërë i tilë duhet prishën 5 shtetë në Balkan, dhe kjo është diçka e pamundur. Ndërto ka dhe shqipërien të natës. Pra, ideja ime është që normalisht integrimi brenda shqiptar, do duhet të shkonte paralelisht me integrimet evropiane dhe atlantike, askush nuk na pengon që të kemi projektet përbashkëta në fushën e arsimit, fushën e kulturës, fushën e ekonomisë, fushën e studimeve shkencore, dhe kjo pastaj dhe të faktorizon të gjithë popullin komit shqiptarë në Balkan, por munges të këtyre bashkërendimeve, munges të një projekte të qartë, atër po thamë këthehen të retorikat e të kalurës, dërsa ato bukvalisht nuk prodhojnë efekte dhe nuk i përmisojnë as i moshën dhe as jetën e shqiptarë. E qartë, zoti Krasniqi, si njohës i mirë i historisë dhe i publicistikës të arealit balkanikë, askush nuk na pengon, thatë ju, pak më herët që të ketë një kohezion më të gjërë të shqiptarve në këtë areal. Por duket se nuk ka një kohezion të shqiptarve, nuk ka projektet mira për të ndërlidhur me njëri tjetrin. Qëfar na pengon? Na pengon vetë vetja, na pengojnë elita tona të cilat janë pjesërisht të korruptuara, pjesërisht të shantazhuara, një pjesë të tyre janë inkompetente, disa të tjera nuk kanë vullnet ose janë të friksuara, pra kemi disa elita intelektuale, akademike, politike, cilat pjesë nuk jenë duke kryer detyren
dhe në këtë aspekt ato janë me faj para kombit ton, para popullit ton, për shkak se nuk kryin misionin formalisht janë. Për ndryshe, po të shikoni bashkëpunimin e universiteteve shqiptare është kurfare, shikoni veprimtarit botuese të pakoordinuara, po të shikoni gjithë vetëm një gjak, po hapësira mediatike ka fillu të integrohet ma shumë, po kjo është falë edhe teknologjisë dhe iniciativave të bizneseve private, dërsa këto fusha të cilat janë dur të këtyre elitave, definitivisht nuk po funksionë. E kuptoj. Zoti Kurti është kryeministri i mandatuar në Kosovë për të drejtuar qeverinë e re. Në gjykimin tuaj, cilat janë disa nga sfidat që do të has Zoti Kurti? Zoti Kurti ka marrë një mandat të pastër për të qeverisur në Kosovë dhe në këtë aspekt ai nga brenda realisht nuk do duhet kishte probleme politike. Normalisht kombinatorikat të performimin e qeverisë gjithmonë janë problematike për shkak se në Kosovë ka një ligje të mbrapsht, si ma cilit 20 deputet janë minoriteteve që në këtë rast nuk shprehin asë komponentën demografike, asë përqin politike, që që kjo vështisën pastaj të koalicionet, por Zoti Kurti do të ketë probleme shumë të mëdha në arenën ndërkombëtare, veç mas sepse ka një kriz besimi ndajti, veç mas nga administrata amerikane, dhe nga aktër të tjerë, nga qeverisja e kaluar e ti, kështu që ati do t'i duhet të kompensoj atë skeps, atë dyshim që ka nda i ti, i besoj që do t'i duhet të punoj shumë atë për me administratën Biden, pastaj me NATO-n, se që është ja Kosovës, ma shumë është që është e siguris, se sa e demokrazis, kështu që veprime duhet t'jenë të motura, letë të retorika për bashkimin komtar, ose për integrimin e dhënshën të sërbëve, e gjërat kësaj natyre, ose dërhyrja Zotit Kurti në Shqipëri me një farë partiqke të përmëtje, ose tentativat e ti për të rritë influencë në Maqedoninë e Veriut, të gjitha këtu unë besoj që mund ta shqojnë drejt konflikteve me administratën Amerikanë dhe me NATO, sepse për thamë, të është ja Kosovës është problem ma shumë i sigurisë, do t'i duhet maturit, do t'i duhet të fitoj besimin. Në një rast kom thënë që Zoti Kurti duhet të rrugovizohet një person i besëmshëm të presidentit Kosovës aleatëve ndërkombëtare. Do të ndaleshim edhe një herë tek termi që ju that, ose mbiemri, që do të thot të rrugovizohet Zoti Kurti? Më pse e përdojnë këtë term? Të rrugovizohet do të thot që të tentoj që gjitha problemet të zhidhë me mjetët paqësore, e dyta që tjetë një partner plëtsisht i besushëm i shteteve të bashkurat Amerikës, si që ka qenë presidenti Rugova, i cili që është vërteta politikisht është konsumuar në fundin e viteve 90, pikrisht me sugjerimet e Amerikanëve, por e ka mbajtë kursin paqësor edhe kur Kosova ka përfundur lumë. Si e tilë, Kosova ka fituar nësa presidenti Rugova ka humbur, por në imazhin e ti, por e vërteta është që merën si është me fitu Kosova. Pra në këtë kuptim duhet një kurs shumë paqësor edhe një lojalitet i plot ndaj sponsorëve të pavarësisë Kosovës. Zoti Krasniqi, edhe ne në Shqipëri do t'i drejtohemi kutive të votimit për pak javë. Debati është i fort edhe pse ndodhemi në situatë pandemike dhe sofizmat, logikat, propaganda është e fort, çdo darë kemi debate për këtë lojgjeje. Si e shihni, me që ndodheni pak më largë se këtu së brëndshmi? Unë, Sebastiana, po. Po. Unë një politikën e Shqipërisë relativi shumë, sepse që nga vitin 1992, kur kam qenë si gazetarë dhe kam përcjellë fushatën, kur realisht për herë të përfitoj demokracia, e kam përcjellë në hapë një shumë njerëz në skenën politike, normalisht vitet e fundit më pak, por ajo që mbetet është që Shqipëria duhet të dekontaminohet, ama definitivisht duhet të dekontaminohet nga tentativat për të manipulu proceset zgjedhore dhe për të vjedhë zgjedhjet. Qytetarët duhet të krijohen kushtet që shkojnë të kutitë e votimit dhe zgjedhin vërtet ata që duan. Kosova ka mbërri kësë standart patëmjësisht, Shqipëria nuk e ka mbërri, sepse ka faktime zgjedhjet e kalura që ka pas vjedhje industriale ose bleri industriale të bota në Shqipëri, dhe ajë nuk është vullneti qytetarëve,
Prandaj puna e parë do duhet të forcoj komponenta ligjore që të krijojnë kushtet për votim. Pastaj partitë politike kanë ofertat e tyre dhe në bazë të asaj qytetarët mund të vendosin. Normalisht betejë duket e ashpër, unë besoj që partitë do duhet më shumë të fokusoheshin në programet zgjedhore dhe në ofertat që ofrojnë dhe më pak në baltosin e njëri tjetrit, por e vërteta që Shqipëria ka këtë tradit në demokraci që nga vitet 90, që më shumë ka sulme ad hominem, sësa që ka përpjekje për të argumentu programet. Unë uroj më të mirën për 25 prillit, sepse Shqipëria është shumë e rëndësishme në rajon, është e rëndësishme dhe si antare e natës, është e rëndësishme si promotor i stabilitetit edhe i faktorit shqiptar, dhe zgjedhjet e drejta të lira do të afërcojnë edhe më shumë. Nëse do të ketë manipulime, atëherë do të ketë konflikt politik, konflikt social, dhe kjo do të adopsonte Shqipërinë edhe më shumë, edhe në planin kombëtar, por edhe në planin ndërkombëtar. Ju thatë pak më herët që i keni ndjekur me kujdes që nga viti 1992 zgjedhjet e para pluraliste e më tej politikën Shqipëri. Kemi personazhe që nga 92-shin politikën shqiptare. Është gjë e mirë apo e gabuar sipas jush? Unë besoj që është dashtë të kishte një rotacion, një ndryshim në pajtim me rotacionin edhe ritmin demografik, sepse Shqipëria ka një popullsi relativisht të re dhe kanë hyrë për këto vite gjenerata të tëra me qindra mija të ri dhe të reja në skenën edhe sociale edhe elektorale, që që do duhet të freskoshin edhe partit politike me figura të reja. Ky ngurtësim ka të bëj me klientelizmin, ka të bëj me mënyrën se si bëhet politika e ngjizur edhe me krimin ekonomik edhe me proteksionizmat e ndryshëm, që që kjo ka e mënë një farmyre peng politike në Shqipëri, besoj që një ndërgjestim maj madhë qytetar, i cili bëti mundur edhe për mes media dhe për mes arsimit publik, do t'i detyran të që të bëhen reforma në parti. Rasti Kosovës është interesant, që partit nuk duan të bëjnë reforma, por një furtun që e rëdi prej dhe të vendosjes, do t'i detyroj të bëjnë reforma dhe LDK-n, edhe PDK-n, edhe partit e tjera. Pra dhe Shqipëria nëse nuk shkon me një proces normal të reformave të partive, do të ndodhë diçka që do të detyroj të ndryshohen, por ndryshimet e dhënshme pastaj nuk janë krejtësisht të natyrshme. E kuptoj, e përmëndët dhe pak më herët dhe do doja të ndaleshim në këtë pikë. Vetë vendosja ka edhe disa kandidatë në Shqipëri, 3 apo 4 në Mosgabohem. Në gjykimin tuaj, a prisni ndonjë të papritur nga kandidatët e vetë vendosjes në Shqipëri tashmë? Me fitoren e Zotit Kurti në Kosovë? Unë besoj, Sebastian, që është taktike gabushme. Kjo ka qenë në vitet e 20, me njëherë në bastitës për Lviza Eri Dentiste në Kosovë ka qenë shumë e madhe, ka pas deputet Kosovës në parlamentin shqiptar dhe e dim se si ka përfundua historika, sepse është gjendje shizofrenike. Ju jeni në një shtetë tjetër dhe pastaj influencëni në një shtetë tjetër. është gjendje bukvalisht politikisht shizofrenike. Dhe unë nuk e admiroj këtë loj politike, mendoj që nuk do duhet të bëshin kësoj lojrash politike, sepse qka nëse nesre dhe partia socialiste dhe partia demokratike e Shqipëris formojnë parti në Kosovë, do të bëjnë një mishmash definitivisht, por kjo reminishense, kjo loj iridentizmi, besoj që do të pësoj disat, dhe ne do të duhet të mësojme me realitetet që të ketë bashkëpunim ndërmjet partive, institucioneve, ketë bashkërendim të veprimeve në arenën ndërkombëtare, por të mos ketë ndërhyri në politikat e shteteve respektive. E kuptoj. Zoti Krasniqi, ju konstatuat pak më herët një problem i cili besoj se qëndron, faktikisht, për do doja që ta shqyrtonim edhe mëtej. Një problem elitash tek shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Maqedonisë. Çfarë sjell këtë lloj problemi elitash tek shqiptarët anëkëndrojeve? Këtë problem e sjell më së pari arsimi keq publik, sepse në vitet e tranzicionit janë kriju universitete kote, janë kriju institucione universitare që prodhojnë diploma pa dije dhe këta njerëz pastaj din të jenë ambicioz me që nuk janë të realizum në fushat e veta rrasën hyxhim bojnë, si më thonë, në parti politike edhe në universitete
që që është sregullu nga kjo pikpamje. Në nën tjetër ka dhe një, do thësha një influencë të shteteve të tjera, edhe armisore, të cilat një loj mercenarizmi të këshqiptarët fatkesish dhe fatalit ka egzistuar gjithmonë, pra ka dhe një influencë, sepse disa prej agendave, sincerisht, ma shumë kam përshtypjen që ngritën nga armisë të shqiptarëve se sa nga vetë shqiptarët, kështu që ka një përzirje dhe ka një konfuzion në këtë aspekt, nuk ka një ideologi të qartë kombëtare, e cila do të krijonte standarde dhe morale për veprim politik dhe intelektual, edhe për këtë arsye ka një lloj, më thonë popullor që një lloj sallamadije, çdo çka bën, edhe kjo pastaj krijon edhe kakofoninë e brendshme. E Ismet Toto në vitet 20 ose 30 ka pas konstatuar një fenomen të panatyrshëm në Shqipëri, që elita dominohi, për shkakun një grup që ishin shkollu në Austri, bënin politika pro-austriake, ata që ishin në Italis, bënin politika pro-italiane, këta të kominterën së politika pro-sovjetike, që dhja zotit tërë që edhe mas gati 100 vjetëve i kemi këto përseritje të influencave që vinë, po thamë edhe nga shtetet të tjera, shumë edhe nga shtetet armistore. Besoni, unë bëj analiza, po të baza ditore, shumë prej agendave që ngritën nga njëherë prej tësa intelektualve ose edhe prej tësa partive, janë pjesë e objektivave dhe taktikave që Serbia i ka për të destabilizu Kosovën dhe Shqiptarët. Dhe kjo është paradoks më vetë. E qartë. Profesor, ju folët pak më herët për një lloj irredentizmi në Maqedoninë e Veriut Shqiptarëve atje, ndërkohë tani flasim për një lloj strategjie kombëtare që të krijojë një lloj koheziony në këtë lloj areali. Mos ndoshta ai lloj irredentizmi me nota të buta dhe jo me nota të forta është faktor për të krijuar strategji kombëtare. Çfarë e krijon këtë lloj strategjie kombëtare atëherë? Nëse nuk e krijon një lloj vetëdije. E kuptoj. E para, për të krijuar një lloj strategjie kombëtare ka një model, ka një standard. Në këtë rast shteti kombëtar, po e marrim të mirëqenë që Shqipëria është shteti kombëtar dhe është më i vjetri. Shqipëria do duhet të ishte promotori i cili i lëviz proceset drejt integrimit qoftë edhe bashkimit kombëtar, por jo pjesa periferike. Në Serbi, po ta marrim Serbinë për rast për analizë, është ashtu që Beogradi i harton politikat edhe për serbët në Bosnjë-Hercegovinë, edhe për serbët në Malin e Zi, edhe për serbët në Kosovë, madje edhe për serbët në Maqedoni. Bande i ndodh koordinimi me ta në bazë të specifikave që kanë. Dërsa të ne është një absurd që kur qohet në Saba, mendon që ka mision për që për para kauza kombëtare, fjallëve shqiptarët e Preshevës, shumëherë janë në gjendje të mërë që shteron, për në kundër shtim me interesat e Kosovës ka pas veprime, për shumë ngritjen e një lapidari atje, pas ta intervenon gjandarmeria serbe, kryohen konflikte në Kosovë, pra janë veprime të pakoordinume. Unë për vete kam apelu të shqiptarët e Maqedonisë gjithë mund, që ata të fokusohen në interesat e veta në brenda shtetit në cilin jetojnë dhe të heqin dorë prej aty në ideve për iliriden, për shkputje, për ndarje, sepse janë diçka që ma ka kalu koha, a i shtetë fjala vjen është ashantari natës, është i avansu në procesin e integrimeve evropiane dhe nuk ka pse eksperimentohet me taktika që në fakt në instantë punit dëmët në shmërish dalin që janë të dështuar. Ashtë në gjykimin tuaj si studiues i politikës, federalizimi si pas modelit Gjerman, një zgjidhje që të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni të shkojnë aty ku duhet? Unë besoj që drejtat e shqiptarëve në Maqedoni po evoluojnë, nuk janë ma si që kanë qenë në vitet 80, kur atje luftohej edhe natalitet, edhe rëzëshin, mullet e shtepive. Sot shqiptarët në Maqedoni ka një pozit jo shumë të mirë, por shumë ma solide, a i marrin pjesë në protestin politik, ka një influence edhe njëtën sociali, ekonomike, kanë disa universitete, pra fokusit yre duhet jetë kontributi, si që edhe ka qeni madhë me marveshin e presë për s'fjala vjen, edhe me antarësimin në NATO, pra kontributi yre duhet jetë në këtë drejtim që të forcohet komponenta atlantike, ose euroatlantike, dhe në të rast edhe shqiptarët e Maqedonisë, po dhe shqiptarët si kom jemi të fituar, sepse alternativa, cila është alternativa e aleancës atlantike është ndikimi rusë edhe ndikimi panslavistë.
Prandaj, sa më shumë që Maqedonia bëhet evropiane dhe atlantike, aq më tepër avancon të drejtat e shqiptarëve në atë shtet. E qartë. Zotë Krasniqi, si gjithë një është kënaqësi biseda me ju, ju përshëndes dhe uroj t'jeni sa më mirë.